Piktura e famshme dedikuar ikonës Marilyn Monroe e Andy Warhol dhe një skelet dinozauri do të jenë me sendeve që pritet të dalin në ankand nga shtëpia e ankandeve Christies në Nju Jork. Piktura dedikuar ikonës së kinematografisë në vitet 50-60, biondes që u shndërrua në një seks simbol dhe që ishte emblemë e revolucionit të epokës seksuale, pritet të thyet çdo rekord dhe mund të arrijë në vlerën e 200 milion dollarëve. Pjesa ankandit do të jetë edhe skeleti dinozaurit Deinonychus, i nxjerr nga rrënojat e kanjonit Wall në Montana, 7 vite më parë që sipas drejtuesve të Christies ka qenë frymëzim edhe për historinë e prodhimeve Jurassic Parc. Skeleti i ka të 26 fosilet e kockave originale përfshirë edhe thonjt, që e bëjnë këtë grabit qarë ka ikonik dhe të famshëm. Skeleti pritet të shitet nga 4 deri në 6 milion dolar. Të tjera skulptura e piktura pritet të dalin po ashtu në Ankand në maj, mes të cilave edhe punime të Vincent van Gogh, Monet e Degas.